shkruan me robaze. Ilirian Celibashi ja ka dalë të bëj politik procesin e regjistrimit të Partisë Demokratike në zgjedhje, duke gërmuar të gjej kleçka teknike tek mënyra se si është dorëhequr Lulzim Basha. Ai ja ka dalë në fakt t'i bëj një gjyq politik PD zyrtare, pas dëshpërimit që shpreu publikisht që vula nuk i takonte Sali Berishës. Në fakt do të mjaftonte deklarata e tij politike kundër vendimit të gjykatës për vulën e PD-s që ai të kontestoi si komisioner, por kjo nuk ka mjaftuar. Tani gjithë energjitë e tij janë përqendruar se si ta lërë edhe PD-n zyrtare jashtë zgjedhjeve, duke përdorur një autorizim që Basha autorizon Ali Bejain pas dorëheqjes të kryej funksionet e kryetarit të partisë. Këtë e konsideron mosdorëheqje të Lulzim Bashës dhe komgul që Basha të ketë emrin në fletën e votimit. E gjithë kjo, vetëm që Berisha t'u thot foltorizve, e pat, nuk ka ikur, nda edhe unë nuk ika. Lulzim Basha nuk do ta ketë emrin si kryetar në fletë votimi se nuk është realisht kryetar. De facto Lulzim Basha është dorëhequr. Ai është larguar nga jeta politike e partisë dhe partia drejtohet nga Enkelej Dali Bejaj. Ka shumë praktika të jetës publike që provojnë se Ali Bejaj përfaqëson PD-n zyrtare me kompetenca të plota. Ai është pranuar nga institucionet shqiptare dhe të huaja si i till, atë një presidenti, qeveria dhe vet Berisha si rival. Përfaqësitë e huaja kontaktojnë atë për kryetar partie. Ai është në krye të grupit parlamentar të PD-s dhe përfaqëson atë në çdo aktivitet publik në qendër dhe rrethe. Procesi i dorëheqjes është politik dhe publik, dhe ky proces ka ndodhur dhe është i verifikueshëm. Ali Bejaj ka një vit që ushtron pa pengesa dhe pa kontestime detyrën e kryetarit të PD-s. Përfshirja politike e Celibashit në një hallk teknike të dorëheqjes së Bashës, duket se është një investim tërësisht politik i tij, dhe kjo është shqetësuese për seriozitetin e zgjedhjeve. E di që formalisht mund të kapet tek ideja se gjykata ka rikthyer Lulzim Bashën kryetar dhe mund të përdor pa mëshirë procedurat dhe afatet për ta lënë pa regjistruar edhe PD-n zyrtare në zgjedhje, por thjesht duhet jemi të qartë se nuk është duke bërë punën e komisionerit, por atë të një folkloristi të dëshpëruar se gjykata nuk ua dha vulën atyre. Po tua kishte dhënë atyre, do na kishte kursyer gjithë këtë skrupulozitet procedural. Tani thjesht do t'i provoj të gjithëve atë që ka paralajmëruar Berisha se Rama do përjashtoj PD nga zgjedhjet me duart e njeriu të Berishës. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.